Liderët botëror janë drejtuar Arabisë Saudite për të nderuar mbretin Abdullah, të cilit ju dha lamtumira e fundit pas faljeve të së premtes në Riad. Delegacioni amerikan kryesohet nga zëvendës presidenti Joe Biden, ndërsa të pranishëm do të jenë edhe kryeministri britanik Cameron, ai rus Medvedev, presidenti francez Hollande dhe ministri jashtëm iranian Zarif. Ceremonitë zyrtare pas funerali do të mbahen në kryeqytetin saudit. Shefi shtëpisë së bardhë Barack Obama njoftoi se do të shkurtojë qëndrimin në Indi për të ndalur ditën e martë në Arabinë Saudite, ku do t'i bëjë homazhe mbretit dhe do të takohet me pasuesin e tij. Krerët botëror vlerësuan rolin e mbretit veçanërisht në nxitjen e dialogut mes besimeve. Megjithatë, grupet e të drejtave të njerëzit i bën thirrje pasardhësit të tij, mbretit të ri Salman, të bëjë më shumë për mbrojtjen e lirisë së fjalës dhe të të drejtave të grave.